Koltoria e Sali Berishës u kthye në kryefjalën e debateve në parlament edhe këtë të njëjtën. Në replikat e tij, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha përfshiu tre politikanët më të rëndësishëm në 30 vite. Koha e Sali Berishës, Edi Ramës dhe Ilir Metës ka marrë fund, deklaroi Basha, duke thënë se nuk do të lejojë më që trekëndëshi i Bermudës të përsëritet. Prej 5 ditësh banorët e Krujës po vojnë mungesën e ujit të pishëm pasi nuk po furnizohen plotësisht pas elmimit masiv. Kjo ka shtuar edhe më shumë rrezikshmërinë, pranojnë se përdorin ujin e depozitave për të gatuar pasi e kanë të pamundur ta blenë. Kompania e ujësjellës kanalizimeve mbeten debitorët më të mëdhenj kundrejt kompanisë së shpërndarjes së energjisë elektrike sipas të dhënave të publikuara në projekt buxhetin e vitit të ardhshëm. Rezulton se kompanitë i kanë një borxh prej 160 milion eurosh OSHE-s për mospagesë të faturave të energjisë. Pronarët nuk janë dakord as me vlerën e dëmë shpërblimit. Bashkia e Tiranës pa negociuar me ta ka vendosur të japë 2.5 milion dolar pronarëve për ndërtesën monument kulture. Pronarët kanë bërë një vlerësim privat dhe si pas tyre duhet të përfitojnë 15 milion dolar. Sarajet, godina historike si pas bashkisë dhe Ministrisë së Kulturës, do të kthehet në muze. Në një reagim për mediat, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u shpreh se nuk ndihet as i kërcënuar dhe as në rrezik. Ai shtoi se pavarësisht masave të shtuara të sigurisë ndaj tij, nuk kanë ndryshuar asgjë nga agjenda. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.